Përshëndetje. Nëse jeni në fazë duke kërkuar bashkëshortin apo bashkëshortin tuaj ideale në 6 muajt e ardhshëm apo në vitet që vijnë, pikrisht në këtë video unë do t'jap disa sugjerime se si mund ta realizoni dhe si mund ta gjeni njeriun që ju doni. Harojeni ishin tuaj. Në moment që keni vendosur për të takuar dikë tjetër dhe për të bërë një lidhje tjetër, doni apo nuk doni, duhet të hapni pak vend, në mos të gjithë vendin, dhe të fusni njeriun tjetër dhe po mos shkoni me atë mendim që hajde të takojmë një në kaq kohë, pim një kafe, të themi të reja çfarë ka ndodhur, çfarë s'ka ndodhur, ama se nuk do të gjë, të dërgojmë një mesazh, do një këto duhet të jenë të ndaluara. Prijini të gjitha me ishin. Kujdesuni për veten tuaj dhe jo për të tjerët. A do të dilnit ju në takim me veten tuaj dhe do ta dashuronit atë çmendurisht? E pra, në qoftë se ju nuk do të doni veten tuaj dhe nuk do ta vlerësoni atë, atëherë si do u vlerësojnë të tjerët? Bëni një listë me ndjenjat tuaja. Kur them bëni një listë, nuk e kam fjalën të bëni një listë ku të shkruani se sa i gjatë, sa i hollë, sa i shëndos, sa shpatull gjerë, çfarë ngjyre do i ketë sytë, a ron vjera apo nuk ron vjera, çfarë profesioni të ketë, sa para në banka, a ka vil apo jo, ka makinë, çfarë marke ka, e të gjitha çfarë ore vendosë të si vishet, jo nga këto. Flas për ato ndjenjat e tjera, të cilat ju japin ju kënaqësi dhe nuk shuhen. Është fjala që ju të shkruani aty se si e doni atë njeri, si do ndiheni ju me atë gjatë gjithë jetës, si do të ndiheni ju kur ta paraqisni te prindrit e tu, si do të jeni ju kur ta paraqisni diku në shokët apo shoqet tuaja. Pra, të bëni listën e njeriut që duhet. Janë këto ndjenja që do ju shoqërojnë që ju të gjeni njeriun e përshtatshëm. Gjeni se çfarë duhet të bëni, se çfarë kërkoni dhe në atë çast që ju keni gjetur këtë, mundoni të përfshini dhe të tjerët që janë rreth jush që ata të vinë ande nga ju doni. Dilni në takime. Natyrisht nuk është e lehtë që ju të gjeni më njëherë atë princin që doni, por do të merrni bretkosa. Do shikoni shumë bretkosa sa të dalë nga jo bretkosë të dalë princi që ju doni. Është njësoj si një puzzle, është si një puzzle që ka 10 apo 12 mijë copë dhe ju me të parën nuk mund të gjeni atë copë që doni të vini të puzzle-i që të mbush jetën tuaj, por duhet të kërkoni dhe një copë tjetër aty afër dhe një tjetër dhe më lartë dhe më poshtë, por të jeni të sigurt se duke vendosur këtë copën e puzzle-it dhe duke kërkuar këtë, ju pa tjetër do të gjeni atë që doni. Blini një bretkos. Nuk e kam fjalën të blini një bretkos të vërtet dhe të mbani aty, se kjo është e pamundur që të mbani bretkos në një vend caktuar, po blini një fjala bretkos, një objekt të caktuar dhe të vendosni diku që ju t'i flisni sa herë që kaloni pranë saj, ose pranë ti. Duke i folur, jo natyrisht në sytë të tjerëve, por kur jeni vetëm, dhe t'i thoni që unë e di që je aty jashtë, e di që unë po më kërkon dhe unë do të gjej, pa tjetër. Ajo që ka rëndësi, është që ju duhet të flisni me dashuri, dhe duhet të thoni, e di që je aty jashtë dhe po më pret, dhe unë po përpiqem të të gjej, dhe do të gjej, dhe kur të gjej, do kalojmë shumë mirë së bashku dhe do arrim ato që duam së bashku. Dhe këj puzzle do të plotësohet ashtu si ju doni. Duhet a dini se atje jashtë ka njerëz që i duan karakteristikat tuaja. Këto që po them, ndoshta duken qesharake, por këto janë nxjerrë nga studime psikologjike dhe kanë dhënë rezultate, dhe kur kanë dhënë rezultate për të tjerët, pse mos t'japin rezultate edhe për ju? Miq, këto doja të thosha në këtë video. Nëse ju pëlqeu, mund t'ia dërgoni një miku tuaj. Por, mos harroni të bëni subscribe për të marrë video të reja në kanalin tim. Dhe deri në video tjetër, miru takofshim.